Përshëndetje të gjithëve. Në radh të parë faleminderit guvernatorit dhe Bankës së Shqipërisë për mikpritjen në këtë aktivitet që besa kuptoj është i pari i kësaj natyre në mjediset e këtij institucioni, që përveç se është një institucion qendror i Republikës, është edhe një monument i rëndësishëm i trashëgimisë sonë kulturore, tani më i rikthyer në identitet, por me një funksion tjetër. Më vjen po ashtu mirë që sot jemi këtu së bashku me jo vetëm përfaqësues të industrisë turizmit, të cilët janë partnerët tanë të pandashëm në këtë përpjekje të përbashkët për t'i dhënë Shqipërisë këtë përmasë të jashtëzakonshme transformimi, por edhe përfaqësues nga sektori bankar, përfaqësues nga pushteti vendor dhe përfaqësues nga vendet mike, cilët padyshim kanë rolin e tyre të rëndësishëm në këtë përpjekje të përbashkët, pasi janë dera e parë ku ata që na vizitojnë trokasin për të marrë informacione të natyrës së ndryshme. Dua të mos përsëris çfarë u tha dhe të mos ju lodh me shifra, por një shifër kam dëshirë të ndaj me ju, sepse besoj që është një shifër të edhe, do me thënëse, e pa imagjinueshme deri jo shumë vitën parë, shumë kuptim plot për çfarë po përpiqemi të bëjmë, por edhe shumë orientuese për si duhet shkojmë më tej. Monumentet historike dhe sitet arkeologjike të vendit tonë, vetëm në 4 muajt e parë të këtij viti, kanë tërhequr 182.000 vizitorë. Ndërkohë që parqet tona kombëtare dhe natyrore janë vizituar nga rreth 800.000 vizitorë. Këto janë shifra maramëndëse, po të kemi parasysh se nga jemi nisur, por se nga jemi nisur është gjithmonë më pak e rëndësishme për ne, ndërkohë që gjithmonë më shumë e rëndësishme për ne është se ku duam të shkojmë, dhe për këtë kemi fiksuar edhe majën e vitit 2030 si një pikë ku jo vetëm transformimi i drejtanishëm i vendit do të bëhet i pakthyeshëm, po ku Shqipëria pa asnjë dyshim do të rrezatojë në këtë rajon shëmbulltyrën e një vendi që është Europa e Ballkanit. Ju sot u njohët me versionin e ri të aplikacionit, i cili është një inovacion i rëndësishëm në fushën e zhvillimit turizmi,
dhe që do të vazhdoj të përmirësohet apo të pasurohet më sakt më tutje, edhe me një gjenerator të inteligjencë artificiale, i cili do t'i bëj të mundur të gjithë turistëve dhe vizitorëve që të bëjnë personalizimin e planeve të tyre të udhëtimit, dhe po ashtu që të kenë në dispozicion harta tridimensionale dhe opsione të reja për të pasur një përvojë sa më të plot të vizitës tyre në vendin tonë. Por nuk është vetëm ky aspekt, sepse ajo që është rëndësishme të theksohet është se aplikacioni në fund-fundit është një pasqyrë për të parë atë që ndodh në realitet. Dhe në realitetin e zhvillimit të turizmit, ne kemi përfshirë një komponente që çdo vit bëhet më e pranishme, që është komponentja e aktivitetit të përditshëm kulturor dhe artistik si një hapësirë që i ofron turistëve dhe vizitorëve mundësira përtej plazhit, diellit, rërës, ushqimit, hotelit. Dhe që u ofron po ashtu edhe mundësin e marjes me vete nga Shqipëria, jo vetëm të një shijet mirë lidur me këto që thash, por edhe të një dije më shumë mbi vendin tonë, për të pasur shumë më tepër për të mbajtur mend nga vendi ynë dhe për të pasur shumë më tepër për të folur për vendin tonë. Nuk diskutohet që ky aspekt nxit dhe mbështet edhe skenën tonë të krijimtarisë kulturore dhe artistike, ashtu si kundër patjetër motivon më shumë ata që janë të angazhuar drejt për drejt në këtë industri të re të Shqipërisë, që investojnë dhe që punojnë me shumë pasion edhe me shumë mund për ta ngritur më tej sektorin. E më tuti akoma, ne jemi shumë të vetëdijshëm që ajo që duhet është më shumë se ajo që është bërë, në sensin që Shqipëria e 2030-s do të jetë një vend dhe do të jetë një vend që vetëm do të jetë një vend kampion pa diskutim i këtij rajoni në turizëm, që jo vetëm do të jetë stabilizuar për gjithnjë në Champions League-ën e mesdheut, por që do të ketë të plotësuara të gjitha ato pjesë të mozaikut që sot ende mungojnë. Duke u nisur nga infrastruktura për cilën ne po bëjmë një punë shumë intensive, ju besoj jeni të informuar që kemi një sezon të ri që hapet me disa veprat nga të infrastrukturës që i vijen dispozicion vizitorve, i vijen dispozicion
udhëtarëve dhe turistëve, duke filluar nga tuneli Llogaras, një ide e vjetër, një zotim legjendar i të gjitha forcave politike në të gjitha fushatat, i cili këtë sezon do të jetë i kalueshëm për ata që do të shkojnë në jug apo që do të vinë nga jugu, duke vazhduar me rrugën e re Orikum Dukat, që zbulon një tjetër pjesë të panjohur të trupit të mrekullueshëm të Shqipërisë, duke vazhduar me aksin Tuman Kashar, një aks jashtëzakonisht i rëndësishëm edhe për vetë faktin që prurja e lartë e automjeteve nga Veriu drejt Tiranës apo për mëtutje në jug në periudën e sezonit intensiv turistik bëhet e papërballueshme. Vjet ka qenë realisht një torturë për udhëtarët, por njëkohësisht ky aks është pjesë e korridorit blu, që ishte një tjetër projekt apo ishte një tjetër ide shumë e përqeshur kur ne e prezantuam përpara se të vinim në qeveri, dhe sot jo vetëm është një korridor i miratuar si pjesë e korridoreve të Bashkimit Evropian, por është dhe një korridor që po ndërtohet me aksin Tuman Kashar, përfundon vetëm një nga segmentet e tij. Në ditët në vijim nis puna për segmente të tjera, segmenti Kashar Lekaj që do të bëjë të mundur një autostrad tërësisht të re për të lidhur Tiranën me Rogozhinën e pastaj Lekaj Fierë për të shkuar për të lidhur me Vlorën, duke garantuar kushtet e një autostrade shpejtësie, në ndërkohë që rrugët ekzistuese do të jenë rrugë alternative, si dhe segmenti më sipër Tuman Milot, për të përfunduar me hapin e garës në fund këti muaj, besoj, deri në fund të muaj, për Milot Baldrenin dhe për pastaj Baldren Murishanin për të bërë lidhjen me Marinë e Zi. Po, kjo është njëra anë. Me këtë infrastrukturë, e cila do të jetë tërësisht e përfunduar brenda kësaj dekade, Shqipëria 2030-s do të ketë një ofertë turistike absolutisht spektakolare në aspektin e transportit, përsa i përket të gjithë flukseve që shkojnë drejt Bregdetit, nuk po zgjatem me pjesët e tjera të infrastrukturës që lidhen me korridorin 8 e tjera tjera. Ndërkohë që aeroporti i Vlorës, si pas të gjitha gjasave, do të përfundoj punimet brënda aktiviti, do të kaloj në periudën e testit dhe të certifikimeve në 6 mujorin e partë të vitit arshëm, dhe, me ndimin e Zotit, do të jetë operacional në sezonin arshëm turistik. Me një operator që vetë emri i thotë gjitha, është aeroporti i Myniut. Ndërkohë, do të hapet gara për aeroportin e Gjirokastrës, nga të gjitha
studimet e bëra, si dhe nga gjithë mësimet e marra me përpjekjen për aeroportin e Sarandës, kemi arritur në konkluzionin që vendi më ideal për të garantuar të gjitha nevojat që ka aviacioni për shkak të gjithë komponentëve që lidhen me korridoret, me erërat e tjerë e tjerë, është Gjirokastra, ndërkohë që infrastruktura e re ndërtuar lidhse me Sarandën e bën atë aeroport një aeroport brenda parametrave të kërkuar nga hotelet me 5 yje, pa llogaritur gjithë të tjerët, që është distanca më optimale 35-40 minuta. Dhe në fund dua të shtoj edhe portet, sepse jemi një vend që trashëguam një situatë prej vrime të zezë në mesdhe, dhe një vend që praktikisht nuk figuron të fare në hartën e lundrimit turistik të Mesdheut. Si që dini, ka filluar puna për portin turistik të Durrësit, ka filluar puna për portin turistik të Vlorës, jemi në pritje të përfundimit të një absurdi lidhur me limionin e Sarandës, një absurd i natyrës, le të themi, juridike, por në fakt, së është i tillë, është shumë pranë letërsisë surrealiste se sa letërsisë juridike, dhe jemi shumë optimist që me hapjen e këtij komponenti të sektorit që janë portet turistike, kuadri do të jetë jo vetëm tërësisht i plotësuar, por njëkohësisht do të kemi një rritje shumë të ndjeshme, jo thjesht të numrit vizitorëve, sepse nuk është numri vizitorëve ai që na intereson në mënyrë ekskluzive, po të ardhurave nga këta vizitorë. Rritja e përmueshme e numrit të kontratave për hotelet me 5 yje është po ashtu shumë domethënëse. Këtu janë disa nga aktorët kryesorë të sektorit dhe e dinë shumë mirë që deri përpara disa vitesh 5 yjet nuk i afroheshin fare ides se mund të vinin në Shqipëri. Ndërkohë që sot është bërë fare e thjesht për t'i atraktuar, kuptohet, me projektet edhe me destinacionet e nevojshme. Thënë të gjitha këto, që shija mbitorët është Tirana, e cila deri për pari sa vitesh ishte një kryeqytet që zbrazej tërsisht në verë, ose më sakt që banoj vetëm nga ata që duhet të jenë këtu për të kryer shërbime të caktuara, në punë caktuara, apo nga ata që e kanë të pamundur të largohen për pushime, ndërkohë që sot Tirana rritet në numër në sezonin e verës për shkak të rritjes në numrit turistëve, dhe nëse do të na e tregonin disa vite më parë publikimin e Mastercardit të para pak javëve,
që është një publikim që lidhet me përdorusit e Mastercardit, ku Tirana ishte vendi i tretë me rritjen më të lartë të turistëve për këtë vit në komunitetin e përdorusve të Mastercardit, ne do thoshim që kjo është një shaka shumë përqeshëse. Por ja që edhe kjo sot është një realitet. Janë të gjitha arsyet për të ndjerë optimist, për të ndjerë të inkurajuar, për të ndjerë të bindur, që kjo Shqipëri që tek turizmi ka kartvizitën e saj kuptim plot, kjo Shqipëri ku fal turizmit dhe po ashtu edhe si rezultat i rritjes së ekonomisë dhe për këtë arsye i theksit që qeveria ka vënë tek rritja e pagave, po bëhet një vend ku për të gjithë ata që janë në shërbime në vendet fqinje, është më mirë t'jenë këtu se sa t'jenë atje. Dhe e them sot me plot gojen që ata që punojnë në Greqi, në hotele, në restorante, në kafene, kamarier, menaxher, edhe çfarë do shërbimi tjetër bëjnë atje, nëse i bien lapsit krahasuar me ofertën që kanë këtu në sektorin e shërbimeve, dhe nëse nuk dëgjojnë mediat, nuk lexojnë portalet, nuk marrin për të mirëqëna të gjitha ato llafet e kafeneve, po i referohen lapsit, e kanë këtu vendin, nuk e kanë atje, ku llogaria në fund muajit ju del më mirë. Pa asë më të voglin diskutim, dhe e kuptoj shumë mirë pse disa nga protagonistët e sektorit tundin kokën për këtë, sepse ata e dinë më mirë se të gjithë që janë në gjendje të ofrojnë paga konkurruese me Greqinë, paga shumë të afërta me Italinë në këto shërbime, dhe ndeshen me këtë mur paragjykimi dhe me këtë pengesë psikologjike për të kuptuar që sot Shqipëria është e gatshme të përfshi dhe të integrojë në tregun e punës në turizëm ata cilët atje kanë bërë eksperiencë, kanë mësuar të shërbejnë, kanë mësuar të punojnë në kuzhinë, kanë mësuar të punojnë në recepcion e kështu me radhë, duke ju ofruar pa diskutim një mundësi shumë konkurruese. Sepse si që kam përsëritur vazhdimisht, nuk është në i shkencë, është një logike thjeshtë, tjetër gjë është paga kur e shef nga larkë, tjetër gjë është kur e shef me faturën e taksave dhe detyrimeve tjera nga mbrapa. Dhe nëse shef nga larkë pagën e një kamarieri në Greqi, dhe pagën e një kamarieri në radhim, duket si kur ai kamarieri në Greqi fiton më shumë. Por nëse pastaj shikon që ai kamarieri në radhim, mbasi mbaron punën, shkon të shtëpia, ku s'paguan qira, ndërsa ai kamarieri shqiptar në Greqi shkon të shtëpia ku paguan qira, dhe pastaj mbasi shikon që në fund të vitit, të muajit, ati kamarierit në radhim i vjen një detyrim fiskal
Kaq, aty në Greqi vjen kaq, dhe në basi shikon pastaj edhe të ardhurat nga bakshishet, atëre gjërat janë ndryshe. Gjithçka është ndryshe, dhe për këtë arsye bindja ime është që ndryshimi i madh që ndodh çdo ditë do të jetë jashtëzakonisht i dukshëm, i prekshëm edhe i panevojshëm për t'u vënë më në diskutim për pak vite, kur ne të ngjitemi në atë majën e Shqipërisë 2030 dhe kur pa diskutim të jemi në kushtet që nuk dorim të presim sa turistë të tjerë më shumë do vinë, po do jemi të kujdesshëm që të ruajmë balancën mes numrit dhe të ardhurave pa shkuar vetëm pas numrit, por duke shkuar në radhë parë pas të ardhurave. Faleminderit.